I pyetur se çfarë ka ndodhur me testet e ardhura nga Serbia, drejtori i Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, Naser Ramadani, tha se ato teste nuk janë përdorur ende. Testet e ardhura nga Serbia janë të papërdorura. Roli i Institutit Kombëtar në marrjen e testeve, ne jemi institucioni i Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe ne, çka thot Ministria, ne bëjmë. Pra, testet kanë ardhur atje, në laboratorin e mikrobiologjisë, as si kom po, kur kanë ardhur, as ku janë. Vetëm atë që e thash që janë, edhe si janë përdorur, e di, ta janë përket mua. Si menaxher, vaksina, testet, falni, kanë ardhur në laboratorin e mikrobiologjisë të pranuara nga shefi laboratorit. Dy deputetet e PDK-s, Eliza Hoxha dhe Bekim Haxhiu, interesuan të dinë për numrin e testimeve që janë kryer gjatë muajve mars dhe prill, ndërsa Ramadani tha se të gjithë qytetarët që kanë pasur simptoma të virusit janë testuar. Është keq interpretu test e OBSH-s, dhe kur e kemi pyetur OBSH-n, ata nuk kanë ditë më na tregu. Ne kemi thonë, shikoni, ne kemi shumë informata, shumë pyetje, shumë dilema se s'po testohet. Sa është normativi që ne të mundohemi ta bëjmë? Ska përgjigje. Nuk ka planifikim se sa teste bëhen, sepse askush nuk e di, asnjë ekip në botë. Po aq sa ka indikacione epidemiologjike, për aq ne kemi bërë teste, po e them edhe një herë, me krejt problematike resurseve humane dhe të furnizimit me teste, ne nuk kemi lënë njerëz pa testu. E përmendët deri në 4, nuk kush nuk shkon deri në 4 në botë, kurkush se ka bërë, ne kemi shkuar në kontaktin e parë, dytë, eventualisht tretë. Po jo të katërt, s'ka nevojë se të katërt mund me dalë krejt Kosova. Pra. Se me mbyt mua, sa ka qenë nevoja, ta që po i kemë pyt edhe për shumë s'ka më përgjigje, për mua nevoja ka qenë 2 milion. Gjatë intervistimit, drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Naser Ramadani, vuri në pa dhe efektin e masave për karantinimin në muajit e partë të përhapjes së pandemis. Po virusi ka arë me dëmtu. Virusi nuk ka arë musafir inderit, me ndejt dur kryq, po ka me dëmtu. E jona ka qenë me marë masa për ashtë sa dim dhe mundemi si shtet. Dhe çdo shtet tjetër ka vepruar njësoj. Por virusi ka ardhur këtu dhe ne kemi ndërmarë masa të cilat kemi menduar se do të kenë efekt. Dhe ato masa kanë pas efekt. Edhe në atë periudhë që përmendni ju, edhe në periudhën pas 3 qershorit. Pas asaj kohe, intenca e çdo shteti edhe joni, ka qenë që të mësohen njerëzit të sillen me këto masa dhe kur të fillojnë të hapen, sepse kanë filluar të hapen në etapa të ndryshme duke filluar prej 4 muajit, e tani 18 dhe 1 qershor, që janë bërë me relax të na, janë bërë me planifikim që të ketë hapje graduale dhe kjo konsiderohet hapje graduale. Pra nuk mund me thonë askush se është përshpejtu, as gradacu. Njerëzit nuk janë sjell ashtu si që janë trajnuar. Pra, kjo ndodh edhe nuk mund të fajsohet asnjë punëtor shëndetësor dhe asnjë institucion për këtë. Raportimi i drejtorit të Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, Naser Ramadani, në mbledhjen e komisionit hetimor për COVID-19, u ndërprej për shkak se disa anëtarë të komisionit lëshuan mbledhjen.